iku buza. Kur, kur ke dalë nga burgu, o Klevio? Ha, ha, rob, shife syze e Klevio, se ka murë, rob. Ja pas ke Rob, vjë syze, ta? 1500 euro syze. Në në motë kartier, nese e kje në story shitën. E, nesër në story shtë shitën. Dhe 500 euro, kur do mi morë. E, po s'di, s'di sha më ka dali tabela, vlla, ma kam bloku live-in, thot, s'di sha karin, thot. Pa ti të ka ti e bloku komplet më shoku si njeri o shoku jam. Ku ja kjo në Angli ose të pash story? Po në Angli jam që tash, në, në Wales, Wales jam. E kam seriozisht vdekshin rob. Pa që Angli ka e mos jam në Bruxelles. Si qive motrën. A? Rob të e motrën, tregoj Ai nuk- pak e, tregoj si arra Apo? veni me trupa janë, bro. Po kar, Na mor kar. tregoj pak si arra arra thu veni më me trupa janë. Po këta nuk din gjë mor burr. Po ti Vetëm ti- ti- kushurina, ti ke çuna shef- halle. Ti ke ti Kushurina, ke çuna ti ke halle. shef. Ti ke shef me dal vetëm po unë. Po, po, më se tash. Je, kushurina, çuna halle, në në modë ishin një 30 vetë. Pa u mbledh tjerë. Si ja rob këtë I kam fisi o kushurin. plak aty. E kam kushurin çat djalë. Si ke Po me vllai ta? ti që Po vllai ti që the kena fol atë natë me Qevair Murinin. Jam kosovar i Fierit, trujt zoti familjen, respekte vlla. Pala Gjevit. Gjevi është avokati im. Avokati im më E. karterë, ishin. Hajde Ah, në se kjo buda- Hajde o, në budalla, vesh të sot djoni e- për të presin çunat. I ke qimo sa ora. Am gjare. A e kam një o plak. A ka pillë atje? Me shi? Ha, vlla, fol. Ja, do t'ja shoj numrin atij, atij djalit sipër edhe të fol naj me atë djalin. Ta kom gjetë atë djalin, pa ta thonë për atë djalin poshtë. Okej. Shkruj në privat o vlla, më shkruj në Instagram. A ki s'ka Tash fol. vale shoh. Po të folin ai jo, po të folin ai vetë me ta. O nuk ke vale o plak ti ki pjerdh o shoku. Angjan. Folin ai vetë me ta ore. Ah, Okej, shumë mirë. Shumë bukur. Ika, ika, hajde folim privat se ika, rre live e folim rapa. Ciao. Ik, ik, hajt, hajt. Hajt, ka ik interneti. Ciao.